Ajo që kam ka lanë përshtypje në përgjithësi tek organizimi se si bëhet nga produktet e Natura Terapisë, është se gjithmonë e mendojnë kombinimin e duhur të këtyre suplementeve dhe produkteve për problematikat e caktuara. Në këtë rast, nëse kurkuma është e mirë për anti-inflamacion edhe problemet tek të moshuarit, tek të rinjët, tek ata me diabet, tek të gjithë, ata kanë menduar si kombinim edhe neuroaktivin, i cili ka një bashkëdyzim të efekteve. Po, kurkumini së bashku me neuroaktivin është një sistem dual natural shumë efektiv, me efekt anti-inflamator, si dhe me eliminimin apo largimin e dhimbjeve neuropatike nga organizmi i njeriut. Sepse neuroaktivi përmban acid alfa-lipoik, përmban magnezium edhe ka një grup të vitaminave B. Dhe acidi alfa-lipoik është një antioksidues shumë.